Ora 19 mbrëma të gjithëve, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve. Zhvillimet kryesore të ditës janë: mjekët ligjor nisin ekspertizën e thellë për Konstantinos Kachifën. Ekstremistët protestojnë në Selanik para konsullatës shqiptare. Presidenti Meta nis konsultat me partitë për datën e zgjedhjeve. Socialistët preferojnë votime sa më parë, ndërsa opozita kërkon standarde. Demokratët të vendosur për bojkotin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Paloka deklaron: nuk ka zgjedhje me Ramën kryeministër, duam qeveri teknike. Zonja dhe zotrinj, ndër të tjera në këtë edicion qendror lajmesh do të ndiqni, ish presidenti Nishani deklaron në emisionin 7 pa 5 sa ndërleshi një ekstremist që nuk është i përshtatshëm për detyrën e ministrit të Brendshëm. Drejtues të universiteteve publike e private ankohen te kreu i kuvendit Ruçi për ligjin e arsimit të lartë, kritika ministres Lindita Nikolla. Agjentët e antidrogës në Kakaviz zbuluan 4 kg kokainë të fshehur në baterinë e automjetit, arrestohet trafikanti 46 vjeçar nga Patosi. Trupi i Konstantino Kachifas do t'i nështrohet ekspertizës së thelluar, e cila mund të përfundojë brenda një jave. Këtë fakt e konfirmon Instituti i Mjekësisë Ligjore në Tiranë. Ndërkohë, avokati i familjes Kachifa shprehur se mjeku grek nuk ka mundur të shohë trupin e 35 vjeçarit, por një gjë e tillë është hedhur poshtë nga Prokuroria e Krimeve të Rënda. Instituti i Mjekësisë Ligjore ka ngritur një grup të posaçëm për të kryer një ekspertizë të thelluar për Konstantinos Kachifën, i cili mbeti i vrarë gjatë një shkëmbimi zjarri me forcat speciale të Reneas në bularat e Gjirokastrës. Ekspertiza u kërkua dje nga Prokuroria e Krimeve të Rënda. Zyrtarisht, Mjekësia Ligjore konfirmoi për Vizion Plus se ekspertiza e thelluar do të bëhen mbi bazën e të dhënave të autopsisë të mjekëve të morgut në Gjirokastër. Ekspertiza do të përfshi matjet për të saktësuar largësinë e qitjes, si dhe për të parë nëse Kachifa kishte konsumuar alkol apo lënë të tjera para shkëmbimit të zjarrit me forcat e Reneas. Kërkesa u bë pas akuzave të familjarëve se fillimisht policia ka plagosur para se ta vriste. Sipas burimeve, procedurën për një përgjigje përfundimtare pritet që ekspertiza ta përfundojë brenda një jave. Trupi i Konstantinos Kachifës mbërriti në Tiranë mbrëmjen e së martës dhe do të vijojë të qëndrojë në morg deri në përfundim të procedurave dhe ekspertizës së plotë të trupit. Ndërkohë, më herët, avokati i familjes Kachifa deklaroi se autoritetet shqiptare kanë lejuar mjekun ligjor grek, Tetor Vujuklaki, dhe atë vetë që të shikonin trupin e viktimës në morgun e Gjirokastrës. Mbrojtësi ligjor u ankua se ata ishin lënë vetëm për 5 minuta, kohë e pamjaftueshme sipas tij për të bërë punën siç duhej. Së pari të sqarojmë që nuk jam mjek. Po, na lejuan për 5 minuta që të shihnim kufomën. Unë isha shoqërues, se rolin kryesor e kishte mjeku ligjor. Pam 2 plak në zonën e zemrës që tregonin se plumbat ishin hequr nga trupi dhe asnjë shenjë tjetër për të vlerësuar. Me mjekun ligjor dolëm në përfundimin se nuk ishte qelluar nga arma në kontakt me trupin. Plagët që ka në shpinë dhe në krahëror janë qepur, ndërsa trupi ishte lar. Nuk kishte kuptim të rrini më shumë pasi plagët ishin qepur. Nuk kishte plag në këmbë. Nuk e lanë doktorin ta bënte punën siç duhej. Bëri vetëm një vëzhgim makroskopik. Kaq mund të shihnim. Por, Prokuroria e Krimeve të Rënda mohoi zyrtarisht që mjeku ligjor grek të jetë lejuar brenda ambienteve të morgut në Gjirokastrës. Sipas akuzës, janë lejuar të futen vetëm familjarët e të ndjerit. Nga ana tjetër, hetimet po zhvillohen dhe nga Prokuroria greke, pas kërkesës së bërë në Janin nga motra e 35 vjeçarit. E ndërkohë në fshatin Bularat në Dropull, situata duket me qetë dhe të gjithë po presin përfundimin e ekspertizës së thelluar mjekoligjore, e cila po bëhet këtu në Tiranë. Vetëm pas saj do të mund të kryhet ceremonia mortore. Gazetarja jon Elisa Gjerani ndodhet në fshatin Bularat për të na sjellë të rejat më të fundit. Elisa, përshëndetje. Mirëmbrëma, si duket sot situata në Bularat, si e kanë pritur familjarët vendimin e prokurorisë për ekspertizë të thelluar mjekoligjore në Tiranë? Familja Kachifa ka rreth 4 ditë që ka hapur dyert e mortit dhe thjesht i është
le themi e ka aprovuar vendimin dhe kërkesën e prokurorisë së krimeve të rënda për ekspertizë të thelluar pikërisht në morgun e Tiranës. Ndërkohë që duhet thënë se situata aktualisht ne jemi në qendër të fshatit, kemi këtu prej disa ditësh dhe duket e qetë. Të gjithë banorët e zonës janë mbledhur pikërisht brenda lokalit të fshatit ku ndjekin në mënyrë të vijueshme mediat greke për zhvillimet e fundit, se çfarë thon ato në lidhje me çështjen Kacifa. Ndërkohë që gjatë paraditës së sotme, por edhe gjatë drekës, ka pasur shumë makina të cilat kanë ardhur në fshatin Bularat, jo vetëm makina me targa shqiptare, por kryesisht dhe më së shumti makina me targa greke që shkojnë në drejtim të shtëpisë së Kacifës për ngushëllime në familjen e tij. Elisa, a ka patur sot veprimtari nga ana e prokurorëve, a kanë qenë në fshat, a kanë mbledhur të dhëna lidhur me rrethanat e ngjarjes? Në lidhje me ditën e sotme, këtu në fshatin Bularat nuk ka pasur asnjë person që mund të ketë ardhur nga ekspertët e policisë ose prokurorisë së krimeve të rënda ose ekspertë të tjerë që kanë lidhje me këtë çështje. Me sa duket, ngjarja është zhvendosur për një hetim më të thelluar në prokurorinë e krimeve të rënda dhe pikërisht pritet edhe përgjigjja e ekspertizës që do të japi përgjigje edhe pikpyetjeve të familjarëve të Kacifës. Është normale që familja të ketë filluar ndërkaq përgatitjet për ceremoninë martore. Nga sa ke parë dhe shikon aty, a mendohet të vinë njerëz të tjerë, sidomos nga Greqia, për të marrë pjesë në atë që mund të jetë një ceremoni më e madhe se zakonisht? Ne kemi pasur sot biseda me disa nga shokët e Kacifës, të cilët kanë mbërritur nga Greqia në drejtim të Bularatit dhe më pas nga qendra janë zhvendosur pikërisht në familjen e tij, ku dhe kemi biseduar me ta, por në fakt informacionet këtu në fshat na thonë se po organizohet në Greqi një nëse mund ta quajmë kështu, një aksion shumë i madh për të mbledhur të gjithë të afërmit ose shokët, por edhe njerëz të tjerë të cilët duan të jenë pjesë e ceremonisë martore për të ardhur nga Greqia me autobus të organizuar në drejtim të fshatit të Bularatit. Pasi të vendoset edhe data se kur do të jetë kjo ceremoni martore këtu në fshat. Faleminderit Elisa Gjerani, ishte drejt përse drejti nga Bularati në Dropull. Vijojmë me lajmet. Tirana zyrtare i kërkoi Greqisë të distancohet nga ngjarjet e fundit. Alarmi për bombë në ambasadën tonë e djegja e flamurit shqiptar. Për këto incidente, diplomatja e vendit fqi u thirr sërish këtë të mërkurë në Ministrinë e Jashtme. Nga ana tjetër, Athina nëpërmjet numrit 2 të diplomacisë greke apeloi që të zbartet e vërteta e vrasjes së Kacifas. Ambasadorja e Greqisë në Shqipëri Eleni Surani u thirr sërish në Ministrinë për Europën dhe Punët e Jashtme. Diplomatja u pyet për ngjarjet e ndodhura së fundmi në Greqi, duke nisur nga alarmi për bombë pranë ambasadës tonë në Athinë, djegja e bizneseve shqiptare, si dhe djegja e flamurit kombëtar. Incidente këto që vijnë vetëm pak ditë nga vrasja e 35 vjeçarit Konstantinos Kacifa në Bularat. Ambasadores ju kërkua distancimi dhe në të njëjtën kohë marrja e masave të nevojshme për të garantuar jetën dhe pronën e shtetasve shqiptar që jetojnë në vendin fqinj. Nga ana tjetër, Greqia kërkon zbardhjen e plotë të rrethanave të vrasjes së 35 vjeçarit Konstantinos Kacifa. Zëvendës ministri i jashtëm i Greqisë, duke folur për mediat, tha se ka biseduar me shefin e diplomacisë shqiptare Ditmir Bushati për praninë e përfaqësisë greke në ekspertizën mjekoligjore për të bindur se nuk ka asgjë të fshehtë. Ambasadorja jo në Shqipëri ka kërkuar të ketë përfaqësi greke në ekspertizën mjekoligjore, por të treguar që nuk ka gjë të fshehtë. Dhe unë personalisht, sepse i japim një rëndësi të veçantë çështjes, bisedova në telefon me ministrin e jashtëm zotit Bushati, duke i transmetuar atij përparësitë tona dhe nevojën për të pasur bashkëpunim, duke respektuar drejtësinë e pavarur nga të dyja palët. Në nivelin e policisë është bërë që nga dita e vdekjes komunikimi ndërmjet drejtuesve të policisë me qëllim që të ketë oficer grek dhe të jetë i pranishëm në hetime e ai të informohet. Lidhur me hetimin paralel në Greqi, zëvendës ministri Katrugalos përmend nenin 7 të kodit penal, i cili lejon kryerjen e veprimeve për një krim kundrejt një qytetari grek. Nga ana e drejtësisë ekziston neni 7 i kodit penal, i cili lejon hetime gjykim paralel kur kemi krim kundrejt një qytetari grek. Hetimi filloi nga prokuroria e Janinës e çështja tashmë u transferua për arsye kompetencash në prokurorinë e shkallës së parë të Athinës.
Megjithatë, numri 2 i diplomacisë greke thekson se nuk duhet krijuar një klim negative për minoritetin dhe se duhen ruajtur marrëdhëniet mes dy vendeve. Mirëpo, ekstremistët grek vijojnë protestat për vrasjen e 35 vjeçarit Konstantinos Kaçifa. Një ditë pasi dogjen flamurin kuqezin në Athina, ata u grumbulluan sot pasdite para konsulatës shqiptare në Selanik, ku hodhën parulla raciste. Dhjetra qytetar grek me styre antar dhe mbështetës të partisë Agimi Art janë mbledhur në qendër të Selanikut. Ata kanë protestuar në shenjë kundër vrasjes së 35 vjeçarit Konstantinos Kaçifa, të dielën në bularat të Gjirokastrës. Protestuesit janë drejtuar konsullatës shqiptare në Selanik. Protesta vjen pas tubimit në Athinë, ku ekstremistët grek dogjën flamurin shqiptar, si dhe hodhën thirrje anti-shqiptare. Ekstremistët grek pretendojnë se 35 vjeçari ishte i pafajshëm dhe u ekzekutua pa arsye nga forcat e Renea. Policia ka marrë masa për të siguruar protestën. Presidenti Meta zhvilloi sot konsultime me majorancën dhe opozitën për datën e zgjedhjeve lokale. Socialistët preferojnë që votimet të bëhen sa më parë për të mos penguar sezonin turistik, ndërsa për demokratët dhe aleatët e tyre të rëndësishme janë standardet. Kodi zgjedhor detyron presidentin e Republikës të vendosë momentin se kur do zhvillohen zgjedhjet lokale mes dy datave, 23 dhe 30 qershorit. Për këtë arsye, konsultimet me partitë janë kryesisht formalitet. Megjithatë, kryetarët e 3 grupeve më të mëdha parlamentare kanë shprehur preferencat e tyre në selinë e presidencës. Partia Socialiste mbështet idenë e datës më të afërt të zgjedhjeve për shkak të sezonit turistik. Ka pasur në fakt nga operatorët turistik një kërkesë të kahershme për një datë më herët se sa fund qershori, por sigurisht që kjo është një çështje që i takon edhe dakordësisë mes të gjithëve. Homologu demokratit Mont Spaho ka preferuar të mos bëjë asnjë koment, por qëndrimin e opozitës e ka përcjellë deputeti i LSI-s Luan Rama. Problemi i zgjedhjeve në Shqipëri nuk është data. Problemi i zgjedhjeve në Shqipëri është standardi i tyre, cilësia e tyre. Sipas kodit zgjedhor, presidenti Ilir Meta ka fa deri në 10 nëntor për të dekretuar datën e zgjedhjeve. E nga ky moment fillon të lëviz makineria për përgatitjen e procesit elektoral. Por Partia Demokratike duket e vendosur që të bojkotoj Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Nënkryetari i saj Edi Paloka e bëri të qartë se nuk mund të ketë proces elektoral me Edi Ramën kryeministër. Sipas Palokës, opozita është e gatshme të hyjë në garë vetëm me një qeveri teknike. Partia Demokratike kërkon një zgjidhje të fortë për ndarjen e krimit nga politika si parakusht për një proces elektoral me standarde. Nënkryetari i demokratëve Edi Paloka theksoi se tashmë çështja kryesore që duhet zgjidhur është roli i bandave në zgjedhje, një problematikë që duhet marrë fund, duke e pranuar se opozita nuk do të çojë antar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Në këto kushte është absurditet që të fillosh të flasësh për një proces normal, për procedura normale, qoftë për kodin zgjedhor apo dhe për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ndërkohë që po vërtetohet çdo ditë se në Shqipëri s'ka zgjedhje me Edi Ramën, sepse janë bandat që kontrollojnë gjithçka. Dhe kur flitet për standardet të zgjedhjeve, Partia Demokratike është e qartë. Edi Rama duhet largohet nga posti i kryeministrit me çdo mënyrë pa përjashtuar dhunën. Sigurisht, kur them me të gjitha mënyrat, me të gjitha mënyrat. Në një vend ku nuk ka demokraci, është, unë sapo ju thash, është akt patriotik ta shpëtosh vendin nga Rama. Sipas Palokës, rruga normale për të shkuar drejt zgjedhjeve lokale do të ishte krijimi i një qeverie teknike. Do ketë një trup, sigurisht, një grupim qoftë edhe qeveri teknike si çdoni ju, që do organizoj zgjedhjet. Të njëjtën parlamenti do të plotësojë vakancat në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, por të vetmit kandidatë që janë paraqitur janë ata që i përkasin Partisë Socialiste, ndërsa opozita ka vendosur ta bojkotojë këtë institucion. Selia Blu vjoj sot sulmet ndaj Vangjush Dakos. Deputeti Ervin Salinjani i kërkoi publikisht kryetarit të Bashkisë të Durrësit të jap shpjegime për tenderat, licencat dhe emërimet me të cilat sipas tij janë shpërblyer bandat kriminale.
Vangjush Dako u betua se nuk u ka bërë bandave asnjë favor, por Partia Demokratike provoi se Abdylajt kishin plazh privat në Durrës. Vangjush Dako përveç përpëlitjeve qesharake, nuk tha se cili është roli i tij personalisht në zgjerimin dhe fuqizimin e biznesit të Abdylajve në Durrës. A e ka takuar Gjushit Cinen, një nga antarët e bandës, për të siguruar ndërtimin e Abdylajve në det? Vangjush Dako duhet thot mbi çfarë kriteresh peposhët e Durrësit që terrorizuan zonën e Shkozetit gjatë zgjedhjeve elektorale kanë marrë parkimin te kish stacioni i trenit apo para stacionit të trenit në Durrës. Vangjush Dako duhet thot mbi çfarë kriteresh emëroi në pozicionin e administratorit të njësisë administrative Sukth, Bert Hoxhën, person me precedent të rënd kriminal. Ish-presidenti Bujar Nishani, i ftuar në emisionin 7/5 në Vizion Plus, e ka akuzuar Sander Leshin, i emëruar si ministër i brendshëm dhe në pritje të dekretit presidentit, si një person ekstremist. Sipas ish-presidentit, ai nuk është i përshtatshëm për të drejtuar Ministrinë e Brendshme. Nishani foli edhe për reformën në drejtësi dhe po ashtu kërkoi nga Lulzim Basha që të bëjë një opozitë më agresive. Një ekstremist të papërshtatshëm për të drejtuar Ministrinë e Brendshme në këtë moment që ndodhet Shqipëria. Kështu e ka konsideruar ish-presidenti i Republikës Bujar Nishani, Sander Leshin, të propozuar nga kryeministri Rama për të qenë pasardhës i Fatmir Xhafës. I ftuar në emisionin 7/5 në Vizion Plus, Nishani ka sqaruar dhe incidentin me Leshin, kur ky i fundit ishte zëvendos shefi i shtabit të përgjithshëm. Bazë të ligjit për forcat armatosura, zotëria që mbaroi afatin e shërbimit si zëvendës shefi i shtabit me gradën përkatëse, duhet dilte në rezervë. Dhe për shkak se ka gradën e generalit, kushtetuta i detyron presidentin e Republikës ta nxjerrë në rezervë me dekret presidencial dhe jo me urdhër ministrit, siç mund dalin gradat e tjera ushtarake më tuta. Dhe deri në mënyrë publike, në mënyrë të përsëritur, me intervista, me letra dhe shantazhon, fyen dhe shpif ndaj presidentit e Republikës dhe komandantit përgjithshëm të forcave armatosura. Duke patur parasysh këtë sjellje, është një ekstremist politik i cili unë nuk pres që me këtë motivim që ka, të sjell atë që është sot emergjenca numër 1 e shoqërisë dhe e shtetit, që është lufta kundër krimit të organizuar. Nishani shprehet me rezerva për mënyrën se si po ecën reforma në drejtësi. Ish-kreu i Këshillit të Lartë të Drejtësisë është në të njëjtën linjë me opozitën kur deklaron se procesi po zhvillohet me 2 standarde. Reforma në drejtësi kërkon mbi të gjitha besueshmërinë dhe besueshmëria është e bazuar vetëm te standardi. Sot neve kemi parë jo me një, por me disa raste të vërtetuara që është me 2 standarde. Një grup prokurorësh dhe gjyqtarësh të korruptuar dhe të paaft janë përjashtuar nga sistemi dhe unë e duar trokas. Por nga ana tjetër kam parë jo vetëm unë, por dhe opinioni, madje edhe institucionet monitoruese ndërkombëtare që monitorojnë këtë kanë shprehur, ONM-ja, që po ashtu gjyqtarët e tjerë dhe prokurorë, po ashtu korruptuar, ndoshta edhe më shumë se sa ata që janë përjashtuar, po ashtu paaft, ndoshta edhe më shumë se sa ata që janë përjashtuar, kanë kaluar këtë test duke u konsideruar se njerëz që mund vazhdojnë. Ndërsa deklaron se nuk ka ende një vendim personal nëse do t'i bashkohet sërish Partisë Demokratike, Nishani ka një këshill për Lulzim Bashën. Të jetë më dinamik, të jetë më aktiv, më agresiv në kuptimin pozitiv dhe jo negativ fjalës në dinamikën dhe agendën ditore politike. Partia Demokratike e akuzon Baxhanakun e kryeministrit Edi Rama se është bërë pjesë e skemës korruptive. Sipas Selis Blu, kompania e Armando Frangut mori pjesë në garën fiktive e i dha mundësinë kroatëve të fitojnë tenderin $15 milion. Dokumenti që unë sot po bëj publik këtu, tregon se në tenderin fasad prej 15 milion eurosh të drejtorisë së tatimeve kanë marrë pjesë 3 garues. 2 prej tyre kanë qenë në garë thjesht për të legjitimuar skemën korruptive të qeverisë Rama. Bashkëpunëtor në këtë skemë është dhe kompania e Armando Frangut, Baxhanakut të Edi Ramës. Përmes kompanisë të tij B360, ai nuk ka dhënë asnjë ofertë, siç tregon dhe buletini i prokurimeve publike. Ai thjesht është regjistruar për të marrë pjesë në këtë garë, një garë falso, për të legjitimuar fitoren e kompanisë kroate në tenderin korruptiv prej 15 milion eurosh.
Qeveria u mblodh në Kukës për herë të parë pa ministrin e dorëhequr Fatmir Xhafaj. Një nga vendimet që bëri të ditura kryeministri pas mbledhjes ishte ai për fillimin e punës për aeroportin e Kukësit. Nga Kuksi, kryeministri Edi Rama ka lajmëruar se në fillim të vitit të ardhshëm nis puna për ndërtimin e aeroportit të ri të Kukësit. Pas mbledhjes së qeverisë, gjatë një konferencë përshtyp, shefi i ekzekutivit theksoi se janë drejt përfundimit procedurat që do të japi rrugën këtij investimi të rëndësishëm për qytetarët e Kukësit. Ambicia është që brenda muajit janar, maksimumi në fillim të shkurtit, të fillojë puna në kantierin e aeroportit. Duhet ta theksoj, nuk bëhet fjalë për një çelje të aeroportit që kemi, bëhet fjalë për një aeroport të ri, me një terminal të ri. Rama i ka mshuar sërish planit për të ndaluar frekuentimin e lokaleve nga adoleshentët. Po ashtu do të ndalohet kategorikisht edhe frekuentimi i klubeve të natës nga shtetasit 9-18 vjeç. Vetëm në rastet kur do të jenë të shoqëruar me prindër apo të jenë të shoqëruar me mësues, pra me persona që mbajnë përgjegjësi për ta. Përndryshe, do të jetë rreptësisht e ndaluar hyrja e tyre në klubet e natës. Ndërsa ka paraqitur planin e investimeve për zonën e Kukësit, kryeministri Rama ka paralajmëruar se me fitoren e bashkisë vitin e ardhshëm, mazhoranca do të bëjë më shumë për qytetarët e kësaj zone. Duke e fituar bashkinë e Kukësit vitin e ardhshëm, ne do kemi mundësi që të bëjmë shumë më tepër për Kukësin. Dhe besoj që do të japim Kukësit dhe një alternativë të padiskutueshme edhe nga një pamja individuale që s'do ketë asnjë konkurrent këtu. Kaq nga Kukësi, kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar se së shpejti do të përmbyllet edhe bashkimi doganor mes Shqipërisë e Kosovës. Largohet nga detyra avokatja e shtetit Alma Hicka, vendin e saj do e zërë Artur Metani, i cili është propozuar nga Ministrja e Drejtësisë Etilda Gjonaj. Burimet bëjnë të ditur se Alma Hicka, që ishte në detyrë nga viti 2013, është larguar për arsye personale. Edhe kryeministri Rama ka sqaruar në Facebook se avokatja Hicka u largua nga detyra me dëshirën e saj, duke hedhur poshtë aludimet për shkarkim. Rama vlerëson punën e Alma Hickës, duke konsideruar atë një avokate të shkëlqyer të shtetit. Prokurori i Prokurorisë së Përgjithshme Sokol Stojani u konfirmua në detyrë duke kaluar kështu me sukses procesin e vettingut. Komisioni i pavarur i kualifikimit arriti në përfundimin se Stojani nuk ka bërë shkelje pasi nuk e ka fshehur pasurinë. Prokurori ka në pronësi një apartament të blerë në vlerën e 5 milion lekëve me kredi, si dhe një autovetur të blerë në vlerën 4.700 euro me kursime nga familja. Stojani u konsiderua i përshtatshëm për të vijuar detyrën edhe nga Drejtoria e Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar. Faleminderit. 10 vite e 8 muaj burg në total për grupin e trafikut të drogës nga Turqia. Me këtë vendim, krimet e rënda i dhanë fund shqyrtimit gjyqësor të dosjes, ku akuzohen 3 biznesmen si financues të trafikut të heroinës. Gjykata e krimeve të rënda dënoi në total me 80 vite e 8 muaj burgim 9 të akuzuarit si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal që trafikonte drogë nga Turqia. Bëhet fjalë për grupin e biznesmenit Jurgen Molla, i cili u shkatrua gjatë operacionit Ballkan në vitin 2016, i shtrirë në disa vende: Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malizi dhe Turqi. Pajtor të shpanderit Jurgen Molla për kryen e veprës penale trafikimin narkotikëve, kryen e formë e grupit të strukturuar kriminal dhe në bazën e 233 dhe 334 kodit penal e dënon me 15 vjet burgim. Jurgen Molla, i cilësuar edhe si koka e këtij grupi, u dënua me 15 vite burgim nga 17 vite që kërkoi organi akuzës, por për shkak të gjykimit të shkurtuar ai do të vuajë 10 vite burgim. Ndërsa me nga 9 vite e 4 muaj burgim, gjykata dënoi 2 bashkëpunëtorët e tij, Shqyqyri Kotorin dhe Anesti Koromanin. 3 biznesmenët akuzohen se financuan trafikun e heroinës nga Turqia drejt grupeve kriminale në Evropë. Nga hetimet rezultoi se ndërmjetësit në këtë rrjet ishin kosovari Arif Çiço dhe 3 shtetas turq, kurse personi që gjente drogën ishte një trafikant në Turqi. 2 vite më parë u arrestuan në total 30 persona dhe 23 u shpallën në kërkim, 7 prej të cilëve u prangosën në vendin tonë.
Agentët e antidrogës në Kakavi kanë zbuluar 4 kg kokain të fshehur në baterinë e një automjeti. Policia ka arrestuar shoferin, një 46 vjeçar nga Patosi që synonte ta trafikonte lëndën narkotike drejt Greqisë. Policia kufitare në Kakavi zbuloi rreth 4 kg kokain që një 46 vjeçar po tentonte ta trafikonte për në Greqi me makinën e tij, në pranë nga Selim Lazaj nga Patosi i Fierit. Kokaina ishte e fshehur në baterinë e makinës tip Mercedes-Benz me ngjyrë të zezë. Lënda narkotike ishte e ndarë në 2 pako dhe e mbështjellë me natriban. Policia arrestoi shoferin dhe e mori në pyetje për të zbuluar personat e tjerë që dyshohen si bashkëpunëtor në trafik. Vetëm pak ditë më parë, agentët e antidrogës arrestuan 2 persona në Durrës, të cilët kishin fshehur 2 kg kokain në airbagun e automjetit të tyre. Një çift bashkëshortësh nga Kosova u asfiksua në ligjat e Elbasanit. Përpasoj, gruaja gjeti vdekje ndërsa burri ndodhet në gjendje të rëndë. Dyshohet se ngjarja ndodhi për shkak të mungesës së stafit mjekësor. Kishin vendosur të kalonin disa ditë në ligjat e Elbasanit, por udhëtimi i çiftit nga Kosova ka përfunduar tragjikisht. Një grua 60 vjeçe e cila kishte shkuar në Elbasan për ligja ka humbur jetën, ndërsa bashkëshorti i saj është në gjendje të rëndë. Burri e gruaja ishin akomoduar në një hotel pranë ligjave. Ishin fëmijët e çiftit të cilët vun alarmin pasi prindrit nuk u përgjigjen thirrjeve në telefon. Elheme dhe Jaho Isufa janë gjetur nga stafi i hotelit të asfiksuar. Gruaja humbi jetën ndërsa bashkëshorti i saj ndodhet në gjendje të rëndë. Ky nuk është rasti i parë që turistët vinë në pikën kurative të ligjave dhe gjejnë vdekjen. Kjo pasi disa hotele apo edhe shtëpi private që presin njerëz për shërbim kurativ nuk kanë staf mjekësor për të përballuar komplikacionet. Ndrojmë temë, drejtuesit e universiteteve publike dhe private janë ankuar tek kryetari i parlamentit Gramoz Ruçi. Ata kanë kritikuar ashpër ministrinë e arsimit, të cilën e kanë bërë përgjegjëse për mungesën e plotësimit të kuadrit ligjor të arsimit të lartë. Ka mjaftuar një takim i kryetarit të kuvendit Gramoz Ruçi me krerët e universiteteve, që këta të fundit të shprehin gjithë shqetësimet dhe pakënaqësitë. Rektorët e institucioneve publike dhe private kritikuan ashpër dhe për punë të dobët ministrinë e arsimit. Sipas tyre, burokracia e këtij institucioni dhe vonesat në plotësimin e ligjit të arsimit të lartë po penalizojnë universitetet. Zbatimi i tij ka marrë një kohë shumë të gjatë në mungesë edhe të vendimeve të Këshillit të Ministrave apo të shumë udhëzimeve që ende nuk e kam plotësuar kontekstin e atij ligji për çeljen e një programi të ri. Në afatin e caktuar brenda orës së dhënë të ditës së dhënë ne penalizohemi me një vit vonesë për hapjen e një programi të ri. Nëse u përgjigjemi me kërkesat e udhëzimeve të ministrisë në kohë dhe nuk marrim kur përgjigje, përsëri jemi ne që penalizohemi për thjesht punën e dobët të burokracisë atjeshme. Rektorët i kanë kërkuar kreut të kuvendit që qeveria të shpallë arsimin prioritet kombëtar për të frenuar sadopak mira largime të studentëve dhe mjekëve jashtë Shqipërisë, ndërsa kryetari Ruçi mbështeti kërkesat e akademikëve. Duke u marrë me përparësi me arsimin, ne trajtojmë sipas parimit me një gur vret shumë gjatë të gjitha problemet sociale që ka shoqëria sot me shqiptarë. Studentë shqiptarë që studiojnë në universitetet tuaja janë shumë të janë 25.000. Janë gati 2 fishi i studentëve të Serbisë që studiojnë jashtë, megjithëse Serbia ka gati 3 fishin e popullsisë. Imagjinoni që faktin që këto nuk kthehen më e para punës masivisht dhe e dyta, mbrapa tyre shkojnë rreth $250 milion në vit, të cilat mund të injektoheshin këtu në sektor të ndryshëm të ekonomisë. Nëse duhet të ecim të sigurt në të ardhmen, s'ka të ardhme pa siguruar këtë prioritet të rëndësishëm kombëtar. Në çdo fund sesioni parlamentar kemi skanuar dhe do të vazhdojmë të skanojmë ligjet që miraton parlamenti, sa ka përmbushur ekzekutivi misionin e tij për nxjerr aktet ligjore. 24 universitete publike dhe private nënshkruan me Kuvendin e Shqipërisë marrëveshjen e bashkëpunimit mes tyre për të bërë ekspertizën e çdo nisme ligjore para miratimit. Rektorët vlerësuan nismën e kreut të Kuvendit, ndërsa kërkuan më shumë mbështetje në projekte kërkimore, të cilat sot u jepen organizatave tuaja.
Shqipëria është përmirësuar me 2 vende në raportin e Bankës Botërore Doing Business 2019 krahasuar me një vit më parë. Ajo renditet në vendin e 63 mes 190 shtetesh, ndërsa është e parafundit në rajon duke lënë pas vetëm Bosnjë-Hercegovinën. Sipas të dhënave të raportit, përmirësimi vjen si pasojë e reformës së kryer në zbatimin e kontratave përmes amendimit që është bërë kodi të procedurës civile dhe përcaktimit të afateve kohore për disa procese gjyqësore. Treguesit ku vendi ynë renditet më keq është marrja e lejeve të ndërtimit si dhe sigurimi i energjisë elektrike, duke u pozicionuar i 144 në botë, ndërsa treguesi më pozitiv është mbrojtja e minoriteteve si dhe tregtia për te kufive. Emigracioni duket se ka prekur gjërësisht edhe bluzat e bardha. Sipas një studimi të fundit, ka dalë se 78% e mjekëve dëshirojnë të largohen nga Shqipëria drejt vendeve perëndimore. Shkaqet lidhen me pagat, me kushtet e punës dhe presionet gjatë ushtrimit të profesionit. Mjekët po ikin. 78% e bluzave të bardha e shprehin hapur këtë qëllim sipas një studimi të zhvilluar nga organizata shqiptare dhe gjermane. Në raport, thuhet se situata paraqitet më problematike në qendrat universitare. Rektori i Universitetit të Mjekësisë thotë se jo vetëm motivimi financiar, por dhe kushtet e punës si dhe presioni psikologjik ndikojnë në ikje. Unë besoj që është problem shumë kompleks, i cili kërkon duhet filluar që nga revizionimi i kuadrit ligjor, që nga heqja nga depenalizimi i gabimit mjekësor, që nga bërja e ligjeve që mbrojnë figurën e mjekut, që nga sjellja ndryshme, një qasje ndryshme medjeve ndaj problemeve të shëndetit ndaj situatës që ka mjekësia. Natyrisht që ana financiare ka rolin e vet, po mendoj që këto janë më të rëndësishme se ana financiare. Avokatja e popullit sqaron se probleme të shumta vijnë re në rrethe. Pacientët në rrethe janë të detyruar që të përballen me godina spitalesh që jo vetëm janë amortizuar me kalimin e viteve, por që nuk kryejnë më as funksionin parsor, ofrimin e shërbimeve shëndetësore. Kjo situatë është rezultati i përqendrimit të investimeve, edhe ato të pamjaftueshme, vetëm në spitalet në kryeqytet, kanë ngelur pa mjek rrethet dhe kemi një problem shumë të madh për të çuar në vendin ku duhet, pra në rrethe ata mjek të cilët realisht duhet që t'u japin shërbimet qytetarëve. Sipas këtij raporti, shkaqet kryesore që i detyrojnë mjekët të largohen janë mbrojtja në punë, mbështetja financiare, si dhe kushtet më të mira. Gjatë prezantimit të buxhetit para banorëve të Laprakës, kryebashkiaku Velia i shprehu bindjen se Partia Socialiste do të fitojë të 61 bashkitë. Ai akuzoi opozitën për qëndrime bllokuese, duke mos dhënë kontribut në zhvillimin e Tiranës. Edhe pse ende nuk kemi një datë dekretuar nga presidenti për zgjedhjet vendore të 2019-s, forcat politike kanë nisur angazhimet në terren. Gjatë prezantimit të projekt buxhetit në Laprak, zonë që në 2 palë zgjedhje ka votuar në shumicë për Partinë Socialiste, Erion Velia e deklaroi se EPS do të fitojë në 61 njësitë vendore. Bashkë me gjithë energjinë që po të çlirohet në gjithë Shqipërinë, me Edi Ramën kryet Partia Socialiste, ne të fitojmë në të 61 bashkitë, për të pasur mundësi që lulëzimin, pastrimin, higjienën, investimet që po shohim në Tiranë, të kemi mundësi të shohim në çdo cep të Shqipërisë. Erion Velia e ka folur edhe për anëtarët e opozitës të cilët bllokojnë punën në Këshillin Bashkiak, por nuk mungojnë sipas kreut të bashkisë për të firmosur për pagën e tyre. Pyetja që unë kam për PD-n është pse nuk vini kur ne votojmë për Laprakën ndihmën ekonomike? Pse nuk vini? Pse nuk vini kur ne votojmë për Laprakën asistencën e persona me aftësi të kufizuar? Sa mirë vin për të marrë çekun e Këshillit Bashkiak, vin 1 minutë, sa për të firmos proces verbalin, dhe pastaj zhduken dhe s'marrin asnjë vendim. Ndaj unë jam i bindur që Lapraka do të na japi vota fuqishëm, jo vetëm për kryetarin e bashkisë, por për gjithë Këshillin Bashkiak. Kryebashkiaku ka sqaruar banorët e njësisë 11 se fusha e sportit në Laprak do të mbetet terren sportiv. Sipas tij, administrata e kryetarit Basha kishte plane për ta tjetërsuar në sipërfaqe ndërtimi. Për herë të parë në Tiranë është organizuar një konferencë ndërkombëtare për të vërtetat e komunizmit. Studiues nga Shqipëria dhe nga Kosova kanë paraqitur dokumente interesante që idhin dritë mbi veprimtarinë e errët të ish-sigurimit të shtetit. Konferenca ndërkombëtare të mohuar nga regjimi diktatorial ka bërë bashkë në Tiranë studiues të huaj shqiptar. Një nga faktet më interesante që zbulon Gjon Boriçi
është pohimi nga byroja politike i dhunës ndaj të burgosurve. Enver Hoxha mbledh byron politike në 2 nëntor 1953. Vetë unë jam habitur kur kam gjetur dokument që shkruan e zesmit bardh, kemi bërë faj dhe krim kundër popullit. Që ta pranonte byroja politike një gjë të tillë ishte vërtet diçka jashtëzakonshme. Atë nuk e firmosëm me Enver Hoxha, por e firmosi Rita Marko dhe me gjuhë shumë të zbutur. Kurse gjuha që përdori vendimi i aprovuar nga byroja politike që mban firmën e vulën e Enver Hoxhës vetë personalisht është vërtet e rëndë. Ku më të tmerrshme ishim me të gjitha përdhunimet e grave të burgosura, janë rreth 71 rastet përcaktuara nga viti 51 deri në 53 që kam marrë si studim, rreth 71 raste përdhunimesh në kampe dhe në burgje. Nuk kanë munguar në këtë konferencë dhe historitë që nisin rrugëtimin në Kosovë e përfundojnë tragjikisht në Shqipërinë komuniste. Serafin Kodën, Atanton Muzën dhe Shtjefin Kurdi. Për këtu Shtjefin Kurdi është një person me i njohur. Të gjithë këta, do thotë, kanë qenë shqiptarë të Kosovës, të cilët kanë lindë në Kosovë, janë shkolluar jashtë në Austri dhe në Rom, kanë qenë ndër intelektualët më të mëdhenj të kohës, kanë shërbyer për çështjen e Kosovës në atë kohë dhe detyruar të ikin në Shqipëri dhe të shërbejnë këtu. Fatkeqësisht kanë gjetë vdekjen. Arsyeja është që ata në cilësue, do thotë, si spion, si kundërshtar të regjimit të komunizmit, realisht për të eliminuar, për të kundërshtuar ishte edhe kleri katolik, edhe për një arsye që ishin shkolluar jashtë. Liri pa të vërtet nuk ka. Historia duhet shkruhet jo duke u frymëzuar nga ndonjë pikpamje e caktuar, kështu që ne duhet shpëtojmë nga këtë lloj histori partizane. Kjo është e para konferencë e këtij lloji në Tiranë. Të gjitha këto fakte të sjell nga historianët do të shohin dritën e botimit. Këtu përfundon edicioni qendror i lajmeve. Faleminderit për vëmendjen. Kaloni një mbrëmje të këndshme. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru takofshin.